Kur ne themi qeveri besimi, kjo nuk është vetëm për opozitën, kjo është edhe për ne, por kjo është edhe për qytetarët dhe mbi gjitha për qytetarët në radhë të parë. Sepse sot, mbas 27 viteve të një vendi demokratik, që duhet bënim hapa shumë të mëdha përpara, të hapnim negociatat me Bashkimin Evropian, të kishim investime të huaja në Shqipëri, të mendonim se si të ishim qendra e studimeve universitare në rajon, sepse edhe për shkak vendosjes gjeografike dhe shpërndarjes së shqiptarëve në Ballkan, do e kishim këtë gjë të mundur, nëse ne do të kishim vullnet, do të ishim duke fol tani për gjëra të tjera dhe jo për dekriminalizimin, se si kemi disa deputet apo përfaqësues të tjerë që kanë rekorde kriminale, që kjo është tmeshme ta diskutosh në ditën e sotme dhe mirë që ta diskutosh, po edhe ta mbrosh fenomenin, si që ka ndodhur hapur që s'ka nevojë të përmendun sërish, të flasim sot se si vendi është i mbushur me kanabis, në mos gaboj, vetëm brenda kësaj jave, në televizor, kemi dëgjuar lajmin, për mbi, nuk e din që se jam e saktë me llogaritjet, gati rreth 23 tonë hashash të kapura, e kështu më radhë që do të thot se ajo është aty, edhe puna duhet ishte bërë më e madhe dhe ne kemi pas një shëndrim për këtë çështje. Kështu që kur ne them apo se si parat, e krimit futen në edhe bëhen pjesë e zgjedhjeve, sepse kështu qytetarët nuk do të shkojnë me vullnetin e tyre për zgjedhur, por me vullnetin e të fortit dhe Shqipëria nuk mund të funksionojë më me vullnetin e të fortit.